Në emrin e Allahut, mëshiruesit, mëshirbërësit. Paqja dhe mëshira e Zotit qoftë mbi ju shikues të nderuar. Sot, në këtë ditë të bukur të Ramazanit, kem ftuar një të ftuar të rëndësishëm, doktor Efendi Bahri Hoxhën, profesor i Universitetit të Studimeve Islame në Prishtinë, për të diskutuar një temë të rëndësishme që ka të bëjë me trajtimin e shoqërisë, lidhjeve farefisnore dhe rujtjes së lidhjeve farefisnore në shoqëri. Për diskutuar më gjanë se cila është rëndësia e mbajtjes së lidhjeve farefisnore, cila është mundësia e ardhur gjatë këtij muaji të shenjtë të Ramazanit që ti forcojmë dhe ti riparojmë lidhjet tona, çfarë ndikimi pozitiv kanë mbajtja e këtyre lidhjeve, kemi ftuar Hoxhën e nderuar që diskutojmë më gjansisht. Mirë se erdhi nderuar. Mirë se u gjeta, falenderoj për ftesën. I nderuar, vetë se u kuptu, domethënë ajo çka do diskutojna gjatë këtij emisioni. Sigurisht që Islami e ka trajtuar individin dhe ka bisedu për individin dhe eduku individin mirë, po gjithherë që ky individ të ketë një jetë lumtur edhe në shoqëri, në familje dhe në rrethin me cilën ai jeton. Padyshim, bismillahirrahmanirrahim. Padyshim që e gjithë feja në tëndësi i drejtohet individit në rend të parë. Feja si tëndësi ka dy shtrirje kryesore, dy segmente. Segmentin mes njeriu dhe Zotit vet dhe rregullimin e këtyre raporteve në këtë segment, i cili është parësor, dhe segmenti i dytë është segmenti i individit me individin. Raportet mes njeriu dhe vllaut vet, njeriu dhe tjetrit që bashkëjeton njeriu ose ato që ndan jetën me të. Kjo është ajo në drejtimin kryesor të Islamit. E shohim se kjo parimi i shoqërisë ndërtohet nga individ. Nga individ ndërtohet edhe familja, nga individ ndërtohet edhe shoqëria. Nga individ ndërtohet pastaj jeta njerëzore në përgjithësi. Mirë po, starti i interesimit të Islamit për individin është që të rregullohet individi në vetveten e vet, pastaj si i tillë nuk guxon të anashkaloj raportet e tij me tjetrin. Një sistem që ka ofruar Islami që ky individ në vetvete praktikat e veta që i bën në rregull, mirë po kur të jetë edhe në grup pastaj edhe në mesin e të tjerëve, mos jetë si një i vetmuar, por këtë metodë dhe bashkangjitet me tjetër. Në fakt, njeriu nuk ka mundësi asnjëherë të jetoj jetën i vetmuar. Jeta e njeriu përbëhet me rrethin e vet, me bashkësinë në cilën jeton. Në këtë kontekst edhe feja ju është qasë njeriu dhe ka kërkuar nga besimtari që pas rregullimit të raportit ose konform rregullimit të raportit me Zotin e vet, të ecë paralelisht edhe në rregullimin e raportit me të afërmin me njeriu e kështu me radhë. Nga ku të fillohet, padyshim që kur është me rëndësi individi për individin, atëherë duhet kthehemi në rrafshin horizontale dhe të shohim se kush është ky individ që duhet kujdesemi. Fetarisht e gjejmë se duhet fillohet nga e afërma. Dhe kjo është logjika në fakt. Duhet të fillohet nga ai raporti më i afërm, pastaj cili mbetet raport tjetër më i afërm e kështu me radhë. Dhe e shohim se feja i ka dhënë rëndësi shumë të madhe respektit ndaj prindërve, dashurisë ndaj prindërve, shërbimit ndaj prindërve, për arsye se për personin nuk është askush nga individet më i afër se sa prindët e tij. Dhe nga këtu duhet fillohet. Ju e dini ajetet e Kuranit ku flasin, e kemi urdhëruar njeriu që ta besojë Zotin, të mos i bëjë shoq atij dhe të jetë i respektueshëm ndaj prindërve të vet, ose të jetë respektues ndaj prindërve të vet. Kjo është starti i rregullimit të raporteve. Pastaj, jo vetëm ky nivel, mirë po ky është starti i rregullimit. Pastaj vazhdohet me anëtar tjerë të familjes duke u zgjeruar. Dietarët e Islamit kanë diskutuar gjatë se kush janë në definimin për kufizimin se kush janë ata të afërmit që duhet kujdesemi. Edhe gati thuajse mendimi më i zgjedhur është çdo raport njerëzor që kemi ne me ta, çdo person që kemi raporte me ta dhe na lidh diçka, qoftë nga familja, qoftë nga gjaku, qoftë nga lidhje tjera të miqësisë, hyn mesin e derisa edhe shoqëria e gjerë hyn mesin e atyre raporteve për cilat
ne duhet të kujdesemi, sepse nuk ka jetë njeriu ta shoh veten si i vetëm. Si dhe nuk ka kuptim të fesë në mënyrë të rregullt, e të mendohet se unë e kuptoj fen, unë e aplikoj fen, unë e praktikoj fen si i vetëm. Feja zgjerohet edhe në praktika tjera, të cilat përfshin padyshim edhe tjerë. Ju e dini, i kemi namazet e xhumave, të cilat namazet nuk lejohen që të bëhen vetmi. I kemi namazet edhe të bajrameve, të cilat kur fillojnë festat, festa, gëzimi, lumturia, hareja nuk shprehet tek individi si i vetëm, por kur ajo reflektohet tek tjetri, po aq sa reflektohet. Sikur që është edhe vetë shpërblimi në namaz. Tjetër shpërblim ka namazit që falet njeriu i vetëm, dhe tjetër shpërblim ka namazit që falet në shoqëri. Padyshim, për të nxit këtë raport që ne si besimtar nuk duhet të fokusohemi vetëm në vetveten tonë, përkundrazi feja është ajo çka reflektohet edhe tek tjetri me mirësjellje, e kështu me radhë për të ndërtuar këtë raport, pastaj është ndërtuar përmes nivelit të parë, segmentit të parë që e tham se ndërtimi i raporteve me Zotin kushtëzohet në disa forma që të jetë bashkarisht me vllahun, bashkarisht me familjarin, bashkarisht me shokun, bashkarisht me shoqërinë përgjithësi. Dhe nuk kemi na namaze të caktuara që falen vetë, dhe nuk kemi obligime, ibadete të caktuara të cilat kryhen në vetmi, padyshim është kusht që të jetë edhe tjetri prezent në mënyrë që jetën ta jetojnë njerëzit në bazë të natyrës së saj. E natyra e jetës është që gjithë pjesëmarrësit në jetë duhet të bashkohen dhe ta bëjnë jetën siç është më së miri, të bashkuar dhe me atë kompaktësinë e tyre, të gjejnë format e tyre që ta aplikojnë fen në këtë nivel. Doktor, ne kemi dëgjuar që Zoti Madhreshëm në arshin e tina e ka shkruajt kush ka rujt lidhet në tokë, po është vërtet ka rujt lidhet me ta. Transmetohet hadithi vërtet nga pejgamberi selam që pasi që Zoti ka kriju krijesat, thuhet se është anku raporti familjar ose raporti farefisnor është anku tek Zoti, në këtë formë paraqitet, edhe sikur kërkon nga Zoti të drejtën e vet. Edhe Zoti thot, a je i kënaqur që ai që të lidh ty edhe unë të kujdesem për të, ai që të kujdeset për ty, ai që kujdeset për raportin familjar, unë të kujdesem për atë person, si dhe ai që prish raportin familjar, unë ta prish atë person, gjithsesi unë të mos kujdesem për të. E mos kujdesin i Zotit ndaj atij robi, paraqet anashkalimin e tij, paraqet rruna Zot ndoshta edhe dënimin e tij. Për ata është shumë më rëndësi që këto raporte familjare, farefisnore të dihet se janë pjesë e kuptimit të gjithëmbashëm të fesë. Nuk ka fe pa tjetrin. Doktor, ti vetëm e ceke se lidhjet farefisnore duhet nisen prej vetë vëllaut, se nga njëherë ne jemi mësu vëllaun me këshyrë si diçka që po ne ka rast që me vëllaun shumë pak kem biseda, shumë pak kem lidhje, edhe farefisi llogaritëm zakonisht atë rrethin pak më të largët, edhe sipas asajna që edhe vetë spjeguat që farefisi niset prej rendit parë me të kanë edhe takohesh. Tani jemi në muajin e shenjtë të Ramazanit. Edhe sigurisht në shoqërinë që ne po jetojmë jemi dëshmitar të asajna se lidhjet farefisnore kanë filluar të zbehen. Me arsyetimet ndryshme, duke filluar nga angazhimet në jetë, angazhimet në ndërtimin e karrierës, angazhimet në arritjen e rezultateve të cilat ja kemi vendos, obligim vetvetes, frikës se mos duke mbajt lidhjet farefisnore, duke kanë të kujdesshëm në farefisin ton, në rrethin ton, pe humbim kohën dhe duke humb kohën, po na paksohet risko. Cili është ai mesazhi se cila është ajo mundësi që gjatë këtij muaji të shenjtë Ramazanit ti permisojnë ato dhe a rrezikohet risku jon, a rrezikohet e ardhmja jon nëse ne i kushtojmë vëmendje farefisit. Kjo është ai kuptimi që e thashë më parë, se vetëm se duhet ta lidhet tek pika e asaj se ato që përmendet ti se ka mundësi që njeriu ta perceptoj tjetrin dhe diversitetin që ka për rreth vetes si kërcënim. Kjo është botë kuptim që feja e lufton në tënësi. Tjetri është shans për ty, tjetri është afërsi për ty, tjetri është mundësi e madhe për të fituar xhenet për ty. E kështu me radhë. Për ata Ramazani është njëri nga shembujt më sublim për
personifikimit të asaj që e thash më herët se ibadetet dhe segmenti i parë kushtëzohet me segmentin e dytë. Ibadetet kushtëzohen me këtë segment. Para ta ne e shohim para se të vijë Ramazani, para se të vijë dykon 2 javë ditë, nata e mesme e muajit Shaban, kanë ardhur hadithet pejgamberit alayhis salam të cilat tregojnë se Zoti i shiqon gjithë robërit e vet dhe u afal, përveç ai që është mos besimtar, që se beson Zotin, dhe ai që ka të lashën farefisin e vet. Gjithsesi nxit të lashë në farefisin e vet. Kjo për të sqaruar se ende pa ardhur Ramazani ka nevojë individi, ka nevojë besimtarit përgatitet nëse kërkon falje tek Zoti. Duhet të ketë raporte të mira me të tjerët. Nuk është e drejtë që të kërkosh falje tek Zoti për lëshimet tua, ndërsa të mos i arsyetosh të tjerët për lëshimet e tyre. Nëse je, që kjo do të thotë, nëse je i sinqert në kërkim faljen tek Zoti dhe shpreh pendesën tënde për lëshimet tua, atëherë afrohu se të njëjtat lëshime ose lëshimet e vllaut tanë janë të njëjtës natyrë. Prandaj, qysh në start nuk ke drejt të qasesh në këtë kuptim. Në Ramazan, jo se nuk duhet të agjërosh, mirë po sikur fillon në Ramazan pa mos e kuptu shancën e mirë, pa mos e shfrytzu shancën në tëndësinë e vet, futesh në Ramazan pa raporte me rrethin tënd, sikurse ke filluar në një formë të dyshimt të përfitimit të faljes. Para ta, jo vetëm kaq, por gjatë Ramazanit ne i kemi edhe ftesat për iftar. Pejgamberi selam në Ramazan thot, kush e ushqen një agjërues, e ka shpërblimin po aq sa e kishte ai musafir në këtë rast, duke mos u paku atij shpërblimi i agjerimit fare. Do thot, nxit që edhe atë iftar, sa do modest që t'jetë, të mos jetë iftar në cilin do ta shfrytëzojmë vetëm për veten tonë ose vetëm për familjen e ngushtë. Është mirë që të kemi këto, po flasim në suaza normale, jashtë suazave të këtij virusi që tash na ka godisi si shoqëri botërore, përgjithsisht jo vetëm si. E që e ka atakuar edhe shumë lidhjen farefisnore, sepse po kërkohet izolem, po kërkohet vetmi, edhe sikur njerëzit kanë filluar të mësohen me këtë vetmin. Por besoj që është diçka që në vetvete njeriu e kërkon, sepse s'mund të jetë i vetëm, edhe me sa e kuptuam atë që nuk do të kishte kuptim Ramazani duke mos fol me vllaun tan. Padyshim. Kjo është me rëndësi është të kuptohet filozofia e fesë në këtë kuptim. Filozofia e agjerimit edhe ibadetit në lidhjen e raporteve. Nuk është me rëndësi pastaj se si vijnë gjanat. Kur personi është, kur besimtari e din këtë fakt, atëherë gjen metoda gjithherë si të arrijë qëllimin që Zoti t'i kënaqur. Për arsye se ju e dini mirë se Zoti nuk shiqon fizionomin, por shiqon jetët edhe zemrat, edhe veprat. E këto vepra kur ekziston qëllimi i drejtë, atëherë padyshim që gjendet edhe metoda se si të realizohet kjo. Në këtë kontekst, jo vetëm kaq, e shohim se kur dëshirojmë ta përfundojmë Ramazanin dhe bëhemi gati për të festuar Bajramin, për të festuar në një farë forme faljen që Zoti xhaleshanu na ka premtuar, nuk ka Ramazan gjithsesi agjerim të pranuar pa mos u dhënë sadakatul fitri. Ku i kushtohet? Shoqërisë. I kushtohet tjetrit. Ne e dimë gjithë se Zoti nuk ka nevojë për sadakat tona, nuk ka nevojë për lmoshat tona, nuk ka nevojë për ndihmesat tona. Ato i kushtohen tjetrit. Domethënë gjithë argjerimi, gjithë puna gjatë një muaji komplet, po mbetet peng, derisa ti e bën veprimin tënd drejt shoqërisë. Padyshim mbetet peng agjerimi përderisa të mos jetë roli. Bila ajo është e kushzuar, siç dihet mirë që në rregullat e sadakatul fitrit duhet ti paraprij një kohë të caktuar, sa ti japsh kohë edhe vllaut përgatitet për atë Bajram. Nuk ka fest si individ në formën e vetme, por ka fest në mënyrë të përbashkët, në mënyrë që secili ta gëzoj këtë gjendje, gjithsesi këtë fest, sikurse e dëshirojmë ta gëzojmë na për vetveten. Në këtë kontekst e themi se edhe ibadetet, siç është agjerimi, një muaj ditë lodhje, një muaj ditë ibadet, një muaj ditë edhe namaz natë me taravih, s'po flasim për namazet e rregullta, një muaj ditë agjerim dhe vujtje për ushqim edhe pije gjatë gjithë ditëve të Ramazanit, e të vije të bëhet peng për të mos u pranuar, pa mos shpreh kujdesin tënd si besimtar për tjetrin. Kjo tregon qartas se sa është me rëndësi raporti ndërnjerëzor, farefisnor, e kështu me radhë për të kuptuar drejt fen.
për të praktiku ashtu siç duhet edhe ibadetet. Sepse gjitha ibadetet në edhimi kanë atë qëllimin edhe ndërshoqëror. Edhe ndërshoqëror. Për ata thot pejgamberi selam, ato që namazi vet nuk e ndalon nga keqja ndaj tjerëve, namazi i tij nuk pranohet. Për ata kur është treguar rasti i asaj gruas në kohën e pejgamberit selam, e cila thuaj se agjeronte gjithë ditën dhe falte namaz gjithë natën, mirë po të afërmit nuk i lënte rahat me gojën e saj, i shqetësonte të afërmit. Atëherë pejgamberi selam shkurt u përgjigj, s'ka hajër në të, aja është në zjarë xhenemit. Kështu përkundër gjithë angazhimit personal me lidhjen me Zotin, aja shkatërroi një lidhje tjetër që ishte farefisit dhe kjo lidhje nuk mund të jetë pa mos u kushzuar me lidhjen e farefisit në nivel horizontal, se si janë njerëzit me ta. Përderisa kujdesi për tjerët është nganjëherë është shans për të fituar te Zoti xhaleshanu, sepse kjo lidhet kjo direkt me atë besimin edhe me atë zemrën e pastër të njeriu. Ne e dim ka raste kur në shpreh në hadithet pejgamberit sa që njerëz të mëdhej, njerëz me gjunoha të mëdha, kanë ushqyer ndoshta kafsh. Jo, s'kam rri ky ushqim në nivel njeriu, por ky kujdes në nivel kafshe, dhe Zoti ja ka falë mëkatet, edhe mëkatet mëdha, dhe i ka thënë hyn xhenet. Kjo kështu duhet kuptohet feja. Nuk ka fe ti drejtohemi Zotit pa mos u kapur mes vete krah për krahu që këtë fe ta aplikojmë si tënësi, duke pas kujdes mirëfillt ndaj njëri tjetrit, ashtu siç e shprehim na në lutjet tona me Zotin. Nderuar doktor, pe kuptojmë që një sistem i jashtëzakonshëm për rregullimin edhe forcimin e lidhjeve shoqërore mes njerëzve, sidomos tek Ramazani, sepse po shihet që vetëm argjerimi në far forme, aja ndalja prej bukës edhe prej ujit po është individuale, ndërsa gjithçka tjetër po lidhet me shoqërinë. Namazi, taravive, namazi e tjera, sepse në Ramazan kërkohet që mu falë edhe namazet tjera me xhamat, pastaj iftari me familje dhe me njerëz tjerë, pastaj sadakatul fitri, bajrami, namazet e natës, gjitha këto në shoqëri sepse edhe te namazi natës përderisa jema, ai namazi natës gjatë tan kohës është i pëlqen mu fal vetëm në shtëpi, vetëm në Ramazan kërkohet mu fal në grup. Mirë po, për shkak që koha po kalon shumë shpejt, duke i pasur parasysh se kjo është mjaft prezente në shoqërinë tonë, shkputja prej familjes, vetmia, izolimi. Cili do të ishte mesazhi juaj që në këtë muaj të shenjtë Ramazanit, çfarë duhet të bëjnë njerëzit, cili do të jetë hapi i tyre, cili është kulmi i permisimit me lidhjen me farefisin, lidhjet farefisnore? Një individ i pjekur, si edhe një familje e pjekur, po ashtu edhe një shoqëri me një vedije të plot, din se si t'i gjej metodat edhe të arrijë deri te rujtja këtyre raporteve. Ne nganjëherë shpesh herë shohim se njerëzit jo pse janë kundër këtyre raporteve, mirë po angazhimet e jetës kanë ardhur deri në atë nivel sa që pak i lën kohë për tjetrin. Megjithatë, forma më mirë do të ishte, me cilën e porosiz veten edhe gjithë ata që na dëgjojnë dhe na shohin, është që të dimë se si me gjithë jetën që e kemi, të dimë se si ta gëzojmë qëllimin e saj. Qëllimi i jetës është që bashkarisht të kënaqemi, për arsye se lumturia është si qëllim kryesor i cili synohet të arrihet në këtë jetë me gjithë këto angazhime që i kemi. Mirë po, lumturia ka një kusht që pa tjetrin nuk përjetohet. Nuk përjetohet lumturia pa tjetrin. Për ata gëzimi, dasma, nuk bëhet i vetëm. Nuk e ka gëzimin e mjaftueshëm. Sikurse edhe mërzit nuk përballohen si i vetëm. Mirë po duhet të kemi parasysh qasjen tonë ndaj tjetrit si një shans në cilën pejgamberi sa më ka thonë, buzëqeshja jote në fytyrën e vllaut është sadak, është formë e përfitimit tek Zoti, prandaj buzëqeshi vllaut tënd me gjithë angazhimin që e ke, edhe nëse s'ke kohë më shumë se sa kaq. Prandaj me ato që shet arsyeshme, me ato që ke mundësi, shfrytëzoje në forcimin e këtyre raporteve në mënyrë që të pranohesh tek Zoti edhe të pranohen adhurimet tua. Doktor, sigurisht është një temë që do të donte trajtohej edhe më gjatë, edhe është jashtë e nevojshme, domethënë jashtëzakonisht e nevojshme që shoqëria dëgjojë më tepër për sajna dhe të nxitet që t'i përmirësojnë lidhjet farefisnore.
Cila është ai mesazhi i fundit në këtë emision? Edhe shpresojmë që inshallah do kemi edhe mundësi tjera që ta diskutojna. Mesazhi i shkurt kështu do të ishte: nëse synoni Zotin, nëse synoni kënaqësinë e Zotit, ta dini se është e kurrëzuar të jesh bashkë me tjetrin, të jesh bashkë me familjarin. Prandaj si piknisje merre tëndin dhe afro tek Zoti, mos mendo të afrohesh i vetëm tek Zoti, sepse është e kurrëzuar që bashkë me tëndin, bashkë me të afërmin tënd, bashkë me familjarin tënd, të arrish deri tek Zoti xhaleshano. Vëllezër dhe motra, faleminderit që ndrut me ne. Lutim Zotin që këtë muaj të shenjtë Ramazanit lidhjet tona me farefisin të përmirësojna, të rregullojna dhe të parafrohemi sa më shumë me ta. Nëse dikush i ka shkput lidhjet me dikë, atëherë le të vrapoj, le të përmirësoj ato, sepse pa i përmirësuar lidhjet tona me njerëzit në tokë, nuk kemi se si të përmirësojmë lidhjet me Zotin. I nderuar, Zoti ju shpërblet, faleminderit shumë. Zoti ju shpërblet juve, ju falenderoj. Deri në emisionin tjetër, selam aleikum.